Moti I keq me rreshje shiut dhe stuhi ka krijuar probleme të para në disa qytete. Në Puk janë dëmtuar urat që lidhin disa fshatra për shkak të prurjeve të përrenjve dhe ujësjellësat. Në Shëngjin uji ka vërshuar në rrugë duke krijuar vështirësi në lëvizjen automjeteve dhe këmbësorve. Ndërkohë, nga Moti I keq janë dëmtuar linjën të elektrike për pasojë, kanë mbetur pa energji elektrike fshatrat e Zadrimës, por edhe fshatrat të tjera, siç është Zejmeni apo Shënkolli. Grupet e punës së OSHE-s ndodhen në terren për riparimin e defekteve dhe rikthimin sa më parë të energjisë elektrike. Ndërkohë në Dibër, shirat kanë shkaktuar problematika ndërsa segmenti rrugës së Arbrit Bulqiz Peshkopi ka pak rënje gurësh duke shkaktuar probleme në qarkullimin e automjeteve. Reshjet e shiut kanë shkaktuar probleme edhe në aksin Rrëshen-Bukmirë, I cili është bërë I pakalueshëm, megjithëse po ndërhyet për pastrimin e rrugës dhe vënjen e saj në funksion të banorëve. Sipas emergjencave civile në qarkun e Shkodrës, ka patur dëmtime në disa rrugë, kryesisht në zonat rurale, si dhe janë dëmtuar ura e kanale vaditëse.